Sikurse ishte paralajmëruar ditë më parë, në Himar u zhvillua protesta kundër projektit të bashkisë për zonën e Spiles. Po investimeve publike jo grabitjes ishin disa nga parolat në duar të protestuesve. Si banor i zonës, njëkohësisht kreu i shoqatës së komunitetit Himariot, Nikolaj Njeranci tha se qeveria kur nuk do arrit t'i kthejë në të pastre. I themi Ilir Gogoros edhe klientëve të tij, të shtetit qendror dhe klientëve të tyre mafios. I keni bërë llogarit gabim kur keni menduar të na grabisni pronat tona të trashëguara dhe të na përzini nga vendi ynë. I keni bërë llogarit gabim kur keni menduar të na prishni shtëpitë tona duke na kthyer nga pronar në të pastre. Në protest, kreu i PBDN-s, Vangel Dule, ju drejtua të pranishmëve në dy gjuhë, greqisht dhe shqip. I pranishëm ishte dhe kreu republikanëve, Mediu, partia që ka në kaos mbrojtjen e shpronarëve. Poli homoethnizmu edho ta paraponjondan, pos mas engatejmë se kjo vangel ishtë në prospacja të shtatotitani. Dhe një kjoj se do të anisja në greqisht, bashkomba si të miku, do të ankoheshin duke më ke kuptuar se në braktisi edhe vangjeli në përpjekjen për njohjen e identitetit tonë. Ne nuk duhet e gjim asë njëherë dorë nga drejta e pronës sonë private, pavarësisht se kushe të pushtet. Banorët kundështojnë projektin e bashkisë së Himarës, njohur ndryshe si shëtitori e Bregdetit, e cila pas përfundimin në Qeparo do vijojnë në Spile. Ata pretendojnë se po u grabiten pronat.